Lezgush për Adeci. Lezgushi shprehet, përpara se gjithash është poezia, a e formon shpirtin e këmbit. Ti ndrin në thelb të jetës si dritë e përvëluar, o gjuhë e zemërsime, o e mos kuvenduar. Element ndalur në jetën dhe krim të rinë Lezgush për Adecit. Lezgush për Adeci është emri artit i Lazar Sotir Gushës. A i lindi më dhjetor të 1899 në Pogradec, në një familje patriotësh dhe arsim dashësish. Shkollën fillore e ndoqi në vendlindje dhe në moshën 9 vjeçare u dërgua nga familja e tij në manastir për të vazhduar studimet në liceun rumun, por nuk arrin të përfundoj për arsye të shpërthimit të luftës së parë botërore. Për të mbyllur ciklin e studimeve, i ati e dërgoj në një shkollë në gjuhën frënge në Athinë. Në vitet 1921, Lezgushi shkon tek i vllai në Bukuresht për të ndjekur më tej studimet. Me shumë përpjekje, arrin të regjistrohet në Akademinë e Arteve të Bukura. Duke qenë pa një bursë dhe pas një ndihmë, ai detyrohet të punojë dhe njëkohësisht të studiojë. Në Bukuresht u lidh me lëvizjen atdhetare të kolonisë shqiptare. U miqësua me Azdrenin, Mitrush Kutelin dhe shumë atdhetarë të tjerë. Më 1922-shin, Lezgushi zgjidhet sekretar i përgjithshëm i kolonisë. Qeveria Nolit, në verën e vitit 1924, i jep Lezgush për Adecit një bursë studimi dhe i regjistrohet në Universitetin e Gracit në Austri, në Fakultetin e Filologjisë Romane, Gjermane. Aty qëndron 10 vjet dhe si që pohon vetë poeti më vonë, ato janë vitet më të mira të jetës së ti. Më 1933-shin, me ndihmën e Mitrush Kutelit dhe të adetarve në Rumani, botoi vëllimin me poezi Valje Yjeve. Po atë vit, Lezgushi përfundoi studimet e larta dhe fitoi gradën doktor me një studim filologjik mbi poetin rumun Eminescun. Pas përfundimit të studimeve, kthehet në Ade. Në vitet 37, por në kujdesin e Mitrush Kutelit, Lezgushi do të botoi vëllimin e dytë me poezi i titulluar Ylli i Zemrës. Me botimin e kësaj përmbledhje me poezi, përfundon periudha e parë më e gjatë dhe më e begat e krijimtarisë së autorit. Pas kësaj, për ca vjet ai krijoi shumë pak. Pas luftës së dytë botërore, por Adeci do të punojë në Institutin e Shkencave dhe më pas si përkthyes në shtëpinë botuese në Infrashëri. Përveç përmbledhjeve poetike, autori do të botojë edhe poezi të tjera në revista të ndryshme letrare të kohës. Por ide demokratike për parimtare të Lezgushit nuk mund t'i përshtaten dogmës marksiste të pas luftës dhe kërkesave partiake. Ndaj ai zgjedh heshtjen, harresën dhe siç do të thotë edhe vet, e kishte më të thjeshtë të thyente lapsin sesa të shkruante atë lloj poezie që donte regjimi. Gjatë kësaj periudhe të dytë krijimtarisë së tij, ai përpunon me kujdes dokumentacionin e ruajtur nga drejtuesit e kolonisë shqiptare të Bukureshtit, me mjaft interes për të njohur lëvizjen e rilindjes. Në këtë periudhë, Lezgushi dha kontribut të jashtëzakonshëm në fushën e përkthimit. Prej penës së tij, folën në shqip disa nga kryeveprat e letërsisë botërore, si Onjegini e Pushkinit, Lirikat e Gëtes, të Lermontovit, të Bretit, Hygoit, Bajronit, Shellit dhe të tjerë. Periudha e fundit e jetës dhe e krijimtarisë së tij, përveç përkthimeve, ato do ta gjej duke shkruar baladat e bukura për Muharrem dhe Reshit Çollakun, me titull mbi ta, poemën filozofike Kamadeva dhe ekskursionin teologjik i Sokratit. Për jetën intime të poetit mësojmë edhe më shumë nga ditari dhe letër këmbimet e tij të shumta, të cilat janë botuar nga e bija, Maria Gusho. Lezgushi u martua në moshën 40 vjeçare me Nafie Gusho, një grua intelektuale që adhuroi poetin gjatë gjithë jetës. Ai e dashuronte vendlindjen e tij dhe kishte një lidhje të jashtëzakonshme me liçenin. Punonte shumë, ishte i mbyllur dhe pak i shoqërueshëm, ndaj dhe shpeshherë është quajtur eremiti që jetonte në kullën e tij. Lezgush për Adeci, la pas një krijimtari poetike të pasur, originale, që ka rrëmbyer dhe vazhdon të rrëmbejë zemrat e lexuesve. Ajo përbën një dukuri të veçantë në poezinë shqiptare, gjë që ka tërhequr dhe tërheq ende vëmendjen e studiuesve. Sa i takon poezisë së Lezgushit, vëllimi Valja Yjeve. Lezgushi ka nisur të shkruaj që në moshën 16 vjeçare, por mundi t'i botoj poezitë e tij pas viteve 1921. Veprat kryesore të tij mbeten Valja Yjeve dhe Ylli i Zemrës. Përmbledhja poetike Valja Yjeve është e strukturuar në 7 cikle poetike. Respektivisht, në vend parafjale, Valja e Qellit, Valja e Derit, Valja e Yjeve, Valja e Përjetësisë, Valja e Vdekjes dhe Kur nuk ndjehesh fare mirë.
Çdo cikël ka një numër poezish. Organizimi i poezive nëpër cikle nuk bazohet në kriterin tematik, dhe as nuk ndahet sipas motiveve, por sipas një kriteri të rrallë gjendur në letërsi, ato të përfytyrimit artistik të ndjenjës, të cilës lezgushi jep jetë dhe na paraqet kryesisht në mënyrë grafike rrethore. Për së jashtëmi, në përmjet elementit poetik të valles dhe vertikale për së brendshmi në përmjet dinamikës së lëvizjes së ndjenjës në formë piramidale. Çdo poezi është një pjesë tërësore pavarur nga të tjerat, dhe një herazi, një pjesës e së tërës, ekzistenca e së cilës ka rëndësinë e saj në ngrihinën strukturore të veprës dhe sistemin poetik të saj. Në këtë përmbledhje poetike zotrojnë lirikat e dashurisë, të cilat mbështeten në një koncept shoqëror dhe moral, që del nga jeta e vendit dhe nga tradita popullore. Lirikat, sipas lëndës që trajtojnë, mund të klasifikohen në lirikat e dashurisë, të peisazhit dhe filozofike. Sa i takon poemave, poemën mbi ta, poeti ja kushton poetit dhe patriotit të shquar Rhistos Cilici. Në të, pasqyrohet heroizmi dhe sakrificat e malësorve në kryengritjen e malësisë së madhe. Poemën e përshkron ndjenjë dashurisë dhe krenarisë për popullin dhe Adheun. Poeti vizaton betejë heroike dhe portrete heronjsh historik që derdhin qakun dhe falin jetën për lirin. Poema e gjatë lirike Kamadeva i kushtohet Kupidonit, zotit të dashurisë. Mbase kufijt e ngushtë të një lirike nuk e nxisin vrullin e ndjenjës së poetit, ndaj ai shkruan një poem për dashurinë, poem himn, shumë vite pas botimit të dy vëllimeve të tij. Ai këndoi tërë jetën për dashurinë, o Zot, që shem një burr. Te Kamadeva lëzgushi e pa dashurinë në shfaqje dhe format e ndryshme të saj. Kjo poem nuk është një meditim mbi dashurinë, por një pasqyrim i saj me të gjitha emocionet, vetit magjike, misterin dhe forcën që ajo bart. Si në krijimet e rinis, edhe te Kamadeva, lëzgushi këndon bukurisë së ndjenjës, fshehtësisë dhe misterit të saj. Kjo poem provon se çshihet holla kishte lazgush për adeti, se cili ishte kuptimi i tij për dashurinë, për forcën dhe ndikimin që ajo mund të ketë tek njeriu. Është fakt që për ta shkruar këtë poem, poeti u mbështet në vedat indiane, madje interesi i madh për të njohur dhe shijuar ato në origjinal e bën atë të mësoj gjuhën e vedave, sanskritishten. Vargjet të tëra në këtë poem janë të një bukurie të rrallë gjendur në poezinë shqiptare. Portreti i vajzës te Kamadeva është aq i ëmbël, i freskët si në këngët popullore erotike. Poema Ekskursioni teologjik i Sokratit, shkruar në vitet 1975, botohet për herë të parë në vitet 90. Ajo shpalos një tjetër dimension të poetit lazgush për adeti. Poema ndërtohet mbi figurën e Sokratit, një nga filozofët më të mëdhenj të antikitetit, i cili përfaqëson në vepër heroin moral të lazgushit. Sokrati niset në kërkim të së vërtetës në shoqërinë njerëzore, kërkim që e çon atë tek ideja e mundësisë së mashtrimit të popullit nga ata që janë në krye të tij. Shkruar në një stil oratorik, poema synon të bindë njerëzit për të vërtetat e zbuluar nga filozofi dhe të shemb i dhulltarin e rrejshme për të krijuar hapsirën e lirisë. Me gojën e mashtruesve që drejtojnë, poeti thot, Perandor, krye gjyqtar, krye prift, shumë i sqyuar. Po në zgjofshim janë shumë, Sokrati është i pamposhtur në ide që shpall dhe e pranon fundin tragjik, i vetëdijshëm për çfarë flijohej. Sa i takon risive dhe modernitetit tek lazgush për adeci. Lazgush për adeci është poet lirik, tejet i veçantë në letërsinë shqiptare. Ndryshe nga poezia e periudës së rilindjes kombëtare, poezia e tij nuk është poezia angazhuar, por adeci i pati të veçantë lirizmin, përkundër toneve epike të letërsisë kombëtare të kohës. Brenda monologut shfaqet i tretë dialogu me kohën. Lazgushi solli një kuptim të ri të raportit artist-komb. Lazgushi është i vlerësuar si themelues i poezisë moderne shqiptare. Moderniteti shfaqet tek ai në shumë drejtime. Së pari, universi poetik i lazgush për adecit shfaqet si realitet sa shqiptar aq edhe europian. Zanafilla e poezisë së lazgush për adecit do kërkuar në manitjen që në fëmijëri prej një qyteti të prrallë si Paradeci. Poezia e lazgushit dallohet për mendime, ndjenja të thella dhe ide universale. Ajo solli një ndjeshmëri të re në letërsinë shqiptare të viteve 30. Një kërkim të thellë gjuhësor të formës e një figuracion të rrallë stilistik. Në të gjithë poezitë e tij shprehet hapur koncepti se artisti i madh krijon për vete dhe misioni i artit të tij është të transmetojë lexuesit kënaqësi dhe mesazhe estetike. Së treti, Paradeci e sheh poezinë vetëm si art që të shkakton kënaqësi estetike. Asnjë angazhim tjetër nuk i njeh ai poezisë.
Poezia është e çliruar nga detyrimet politike, morale dhe sociale. Poezia është për të arti i vërtet. Ndaj që ai dhe mbeti gjithë një poeti, gjithë një lirik. Për Lezgushin, poeti është krijues ashtu si Zoti, dhe ashtu si poetët modern, edhe tek paradeci gjejnë prirjen për të depërtuar në botën e brendshme për të parë trazimet shpirtërore. Veçori të tjera të poezisë së tij janë poezia kozmogonike. Poezia e Lezgushit është vlerësuar si kozmogonike me katër elementet e krijimit: qielli, dheu, uji dhe zjarri. Në të, Lezgushi filozofon rreth qenies njerëzore dhe rreth problemit më të mpret dhe më të fundmë të ekzistencës së njeriu, përjetësinë. Qelloria është qelsi për të depërtuar tek mistika lezgushiane. Së dyti, figuracioni dhe stili gjuhësor. Poezia në penën e Lezgushit bëhet edhe këngë, edhe ngjyrë, edhe aromë, edhe shije. Ndjeshmëria poetike e tij është fine, figuracioni original. Figurat themelore të poezisë së tij janë simboli, metafora dhe epiteti. Sistemi metrik. Në poezinë e tij shfaqet me larmi vargjesh dhe ritmesh që përbëjnë një pasuri të rrallë që mund t'i vi poezisë shqipe. Lezgushi ka lëvruar të gjitha llojet e vargjeve dhe të rimave dhe një shumë llojshmëri strofash, sonet, triolet, balad e të tjera. Poezia që tingëllon bukur, Lezgushi tregon një përkujdesje të pazakont për vargun, strofën, fjalën, tingullin, rimën dhe ritmin. Gjithçka në poezinë e tij tingëllon shumë bukur. Gjua shqipe gjet te paradeci mjeshtrin e rrallë që dinte të bënte magji me fjalën, që ju dha jetë aq e aq fjalëve të vjetruara. Mjeshtrin që i lidhi fjalët me njëra tjetrën për të krijuar sa imazhe pamore, aq edhe për të na bërë të dëgjojmë shushurimin e gjetheve e murmurimin e krojt mes tetë sylunjarve. Edhe pse në krijimtarinë e Lezgushit nuk gjen veçmas motiva detar, poezia e tij krijon hapësirën kombëtare me liçerin, malin, kasollen, këngën e lasht, me drinin dhe shëndaumin. Dhe si e tillë, ajo është aq shqiptare me dashurinë dhe me mallin, me lindjen dhe me vdekjen, me triumfin dhe humbjen, me qellin dhe derin, me zemrën dhe shpirtin, ajo është aq universale dhe moderne. Për këto dhe të tjera, ajo mbetet një kulm në poezinë tonë dhe zë një vend deri në historinë e letërsisë shqiptare.